Mirëmëngjesi edhe për juve, po ashtu edhe për shikuesit që janë duke na ndjekur. Në kuadër të 250 vjetorit të Amerikës është duke u mbajtur festivali Americana Fest, festival ky i cili sjell kulturën amerikane për të gjithë të rinjt dhe studentët të cilët janë dashamirë të kësaj kulture. Po ashtu është një javë e ngjeshur, pra me plot aktivitete kulturore, edukative dhe teknologjike. Për të gjitha informacionet rreth këtij aktiviteti, do të thotë të këtyre ditëve, ne do të flasim me Durim Hasaj, i cili vjen nga këndi amerikane dhe na njofton rreth kësaj ngjarje. Mirëmëngjesi Durim. Mirëmëngjesi juve. Atëherë do të thotë është duke u mbajtur një aktivitet me plot një festival me plot aktivitete, është edicioni 4. Si është duke u shënuar ky edicion? Po, ky është edicioni 4 që jemi ne duke organizuar si kënd amerikan, është një festival i ri, pra quhet Americana Fest. Kësaj here, për dallim nga vitet e kaluara, është edicion pak më special, sepse të gjitha aktivitetet lidhen dhe dedikohen për 250 vjetorin e pavarësisë së Amerikës. Do të thotë fokusi kryesor i të gjitha aktiviteteve për këtë festival fokusohet te 250 vjetori i pavarësisë së Amerikës. Sa ka ndryshuar, do thotë, ky edicion në krahasim edhe me 3 edicionet të tjera? E përmendet që është edhe 250 vjetori i Amerikës, ndoshta është edhe veçanta kësaj, mirë po karakterizohet edhe me aktivitete me një program të ngjeshur. Po, këtë vit kemi programe më të ngjeshur, dikun kemi mbi 13 aktivitete që do të zhvillohen për gjatë gjithë javës, në vetë se sot jemi në ditën e 3 të aktivitete, pra 2 ditë e para të hënën dhe të martën kemi startuar me aktivitetet të ndryshme, duke filluar nga aktivitetet që kanë të bëjnë me mundësitë e studimeve në Amerikë, pastaj kemi pasur daljen e hapësirat e jashtme me tenda, ku kemi bërë promovimin e historisë, kulturës, sistemit edukativ, në njëjtën kohë kemi bërë edhe promovime të shtetet të ndryshme nga amerikanët të cilët janë pjesë e programit Fulbright në Kosovë, secili nga ta ka bërë prezantime në shtetin në të cilin jetojnë. Në njëjtën kohë edhe partnerët tanë që janë pjesë e organizimit përbashkët të mbështetura nga ambasada amerikane, edhe ata secili e ka bërë shpërndarjen dhe përvojat e tyre lidhur me, për shembull, duke filluar me mundësitë e studimeve në Amerikë, pastaj programe të ndryshme të cilat ofrohen nga partnerët tanë, natyrisht edhe programet të cilat ne i ofrojmë gjatë gjithë vitit, edhe mundësit për të shfrytzuar hapësirat tona, edhe për të bërë pjesë e rrjetit tonë. Do thotë, kjo ka qenë njëra prej aktivitetet më të mëdha, se zakonisht kur dalim në hapësirat e jashtme, qëllimi është që të bëhet promovimi i përgjithshëm i programit tonë, programit të partnerëve, po të njëjtën kohë të bëhet edhe promovimi i kulturës, historisë edhe sistemit edukativ amerikan. Ndërsa në ditët e tjera, do thot, aktivitetet janë zhvilluar brenda, hapësira siç e CECA, pra mundësitë për studimet në Amerikë, në cilat kemi pasur pjesë nga programi Fulbright, nga personat të cilët kanë studiuar në Amerikë, edhe të cilët kanë ardhur dhe kanë ofruar përvojën e tyre për mundësitë në studime, për përvojat e tyre, eksperiencat që i kanë pasur gjatë qëndrimit të tyre në Amerikë. Mandej kemi pasur punëtori për Wikipedia, do thotë janë përkthyer artikuj të autorëve amerikanë nga gjuha angleze në gjuhën shqipe në këtë rast. Mandej kemi pasur aktivitetet të cilat janë të lidhura me AI, për shembull në këtë rast NASA me AI, është bërë aktivitet shumë interesant dhe ka zgjuar kurreshtje tek audienca, ndërsa kemi pasur edhe ditë të filmit, do thotë ka qenë fokusi që të kemi filma që ndërlidhen me 250 vjetorën e Amerikës, do të filmat të cilët e tregojnë krenarinë amerikane, po ashtu gjatë kësaj javës sot do të kemi aktivitetin, po, do jetë një program shumë i mirë, do jetë programi për printer 3D, do të gjithë ata që kanë interesim se si të përdoret printeri 3D, sot e kanë mundësinë të vinë edhe ta shohin se si mund të krijohet një objekt përmes printerit 3D. Në orët e pasdites do e kemi edhe një aktivitet tjetër, pra do të jetë aktiviteti se si të shfrytëzohet inteligjenca artificiale në këtë rast. Ndërsa më vonë, përsëri, për shkak se po përmendi më vonë, për shkak se programi do të jetë shumë i ngjeshur, do e kemi edhe një klub të librit, do të diskutohet për një autor amerikan. Ndërsa me kaq sot e përfundojmë, mandej edhe gjatë ditës, po, ditën e nesërme do të jetë edhe nesër ditë shumë e ngjeshur, do të kemi quize shumë interesante,
ku 33 do të kemë mundësinë të vinë dhe të marrin më shumë njohuri dhe përvoja nga Amerika, do thotë në bazë të atij kuizi ata do të kenë shumë a shumë njohuri dhe do të jetë një përvojë shumë e mirë dhe një eksperiencë e re për ta. Dhe në të njëjtën kohë do të kemi edhe një aktivitet shumë të mirë ku do kemi diplomatë amerikanë, të cilët do të vinë dhe do të flasin për eksperjenca dhe përvojat e tyre në diplomacinë amerikane, ndërsa për fund do e përmbyllim me një karaoke dhe një quiz me lojrat cilat ne i kemi këtu. A ka pasur student do të thotë që kanë marrë pjesë edhe në edicionet e tjera dhe marrin pjesë edhe kësaj here? Po zakonisht në çdo Apo edicion. vinë çdo herë 3? Po, në çdo edicion kemi audiencë të re. Normalisht në çdo edicion do të ketë audiencë të re, do të duke filluar nga audienca e shkollave të mesme dhe studentëve universitar, meqense se ne jemi në kampusin universitar, kurreshtja më e madhe është e studentëve. Po çdo vit ka qarkullim, do thotë të ftyra të reja të studentëve të ri, cilët janë të interesuar të dinë më tepër për kulturën amerikane, meqense ne historikisht njihemi si një popull që jemi shumë pro-amerikan dhe kurreshtja për të njohur më shumë me kulturën, historinë dhe sistemin edukativ, sepse ka kërkesa shumë të mëdha, sidomos për mundësitë për të studiuar në Amerikë, janë mundësitë shumë të mëdha, edhe kjo e bën edhe më interesante këtë festival. Si e kanë pritur të rinjtë këtë festival? Do të thotë edhe ndoshta edhe të gjithë ata të cilët kanë studiuar në Amerikë dhe pak a shumë i nxisin edhe të rinj të cilët janë të interesuar që të shkojnë dhe të studiojnë atje. Po, fatmirësisht Kosova e ka pasur një përparësi dhe vazhdim e ka edhe ende një përparësi, për shkak se në Amerikë ofrohen programe shumë të mëdha për studime në Amerikë, pra po flas në studime, në programet për master, në programet për doktorat, do të janë një numër i madh i programe, jo vetëm ndoshta për studentë ose për ata që kanë diplomuar, por ka edhe mundësi për nxënës të shkollave të mesme përmes programeve të ndryshme që ofrohen, edhe kjo ndoshta e bën edhe shton më shumë kurreshtin tek të rinjt që të vinë edhe ti përdorin ose të kenë njohuri për këto resurse që ofrohen nga ne, nga partnerët tanë, sepse janë një dyzinë e madhe e rrjetit të partnerëve të cilët bashkëpunojnë me programet amerikane. A ka amerikanë të ftuar, a kanë qenë të thotë pjesë këtij festivali? Po, jo vetëm këtë vit, po dhe vitet e kaluara, ne kemi pasur partnerët tonë të programit Fulbright, pra programi Fulbright do thotë çdo vit kemi amerikanë të cilët aplikojnë përmes programit Fulbright vinë në Kosovë edhe bën pjesë, për shembull, tek ne në këndin amerikan e kemi pasur çdo vit, është viti 4 që e kemi pasur, mandej edhe partnerët tonë nga Qendra Këshilluese Amerikane, USKEB dhe shumë organizata të tjera, edhe ata zakonisht mbledhen disa prej tyre edhe vinë secili vën prezantimin për shtetin e tyre, po jo vetëm prezantimin për shtetin e tyre, por na ndihmojnë edhe në aktivitetet të ndryshme, sepse ajo e zgjon është edhe kurreshtin më të madh për të folur me një amerikan. Po, në kuadër të kësaj jave do të thotë nuk kanë munguar as vizatimet apo pikturat të cilat janë realizuar gjatë këtyre ditëve nga të rinjt. Po. I kemi pra edhe këtu disa prej punimeve të cilat janë kryer para 2 ditëve. Po. Me që dje ka në festivalin, në festivalin të cilin e kemi pasur. Mund t'i fokuson pra në kamerë, janë disa prej punimeve. Në festivalin që kemi pasur në hapësirën e jashtme, do të thotë pos prezantimit të secilit prej neve mbi kulturën, historinë edhe ndoshta punën që ne e zhvillojmë, në njëjtën kohë ka pasur edhe aktivitete që ndërlidhen me aktivitete artizanale ose do it yourself, do thotë njëra prej tyre ka qenë në pikturimi, që janë bërë piktura shumë të mira nga nxënësit të shkollës fillore. Po, kanë bërë një punim të jashtëzakonisht mirë, po në njëjtën kohë ka qenë edhe kemi pasur edhe këndin e lojrave, ku audienca ka pas mundësi të njohet më tepër, sepse ne kemi lojra të cilat janë lojra amerikane edhe cilat mund të duke më interesante për audiencën tonë. Po të njëjtën kohë është bërë edhe prezantimi i shteteve, siç është në pjesë mbrapa neve, do thotë secili ka bërë prezantimin për shtetin e tyre. Me që festivali është edhe sot dhe nesër, a janë të obliguar të gjithë të interesuarit nëse ende nuk din për shembull për këtë festival që është duke u mbajtur, të regjistrohen apo mund të merr pjesë secili student apo ndonjë i ri?
ne jo vetëm këtë festival, por ne se cilin program të cilin ne ofrojmë ne si kënd amerikan, detyrimisht kërkohet të bëhet regjistrimi, pasi në bazë të regjistrimit ne e dim pavarësisht audiencën që do ta kemi, po thotë jo vetëm për këtë, por për gjitha programet e tona. Natyrisht është mundësi e mirë për secilin që të vijë dhe të shfrytëzoj këto programe, pasi janë programe të cilat ofrohen falas, pra nuk kanë asnjë kosto. Nuk kanë asnjë kosto dhe është e mirë edhe për të gjithë ata të cilët edhe shkëmbejnë përvojat e tyre, idetë, qofshin në mënyrë diskutimi, filmave apo edhe çka do tjetër që përfshin pra ky festival. Po, është një mundësi shumë e mirë. Për të cilët dojnë ta shfrytëzojnë, është një mundësi shumë e mirë, është një mundësi e rrallë, edhe është mundësi shumë e mirë së ardhur për ta, sepse ofrohen pa asnjë kosto dhe kanë mundësi të njihen me programet të cilat janë risi për ta. Nëse flasim sa i përket orarit, kur fillon, do thotë dhe kur është e paraparë të mbyllet? Për shembull ditën e sotme, kur nisin aktivitetet? Ditën e sotme sot fillon nga ora 13 fillon aktiviteti i parë dhe aktiviteti i fundit përfundon në ora 19. 19. Dhe ai ka arritur të gjitha pritshmëritë ky festival, ndoshta edhe ashtu siç e keni planifikuar, ka shkuar gjithçka mirë, do thotë programi është realizuar në mënyrën e duhur, ditëve të mëhershme që kanë qenë. Po, absolutisht. Do thotë ne kemi në kuadër të objektivave tonë, do thotë qëllimi është realizuar sepse vazhdimisht ne kemi qëllimin që sa më shumë njerëz të informohen për programet e tona, të informohen më tepër për Amerikën, edhe pse ka ndërsim të jashtëzakonshëm, siç e thash më herët, ne jemi populli më pro-amerikan në botë, edhe kjo ndoshta e bën hala dhe më mirë edhe më interesante për gjithë ata që dojnë të vinë të informohen, sepse në fund ditës është mundësi shumë e mirë për ta. Po edhe interesimi i të rinjeve nuk ka munguar, sidomos viteve të fundit për të studiuar jashtë vendit, e sidomos në Amerikë? Jo, absolutisht. Interesimi nuk mungon asnjëherë. Do thotë gjatë gjithë vitit ka interesim të madh. Siç e theka më herët, ka programe jashtëzakonisht të mira, të cilat ofrohen për shumicën e grup mosha, duke filluar nga shkollat e mesme e deri në ato post-universitare. Do thotë janë mundësi shumë të mira, janë mundësi të arta të cilat duhet të shfrytëzohen. Krejt përfund një mesazh për të gjithë të rinj të cilët ndoshta edhe ata që nuk janë të regjistruar, ndoshta mund të vinë të njihen më përsëafërmi me festivalin, me aktivitetet të cilat po mbahen këtu. Mesazhi për të rinjt është shfrytëzoni këtë mundësi, shfrytëzoni këtë hapësirë, shfrytëzoni programet e tona se janë programe pa pagesë, jo vetëm të jenë pjesë e festivalit, por edhe jenë pjesë në vazhdimsi e programeve tona, sepse janë programe të cilat janë jashtëzakonisht të mira, janë jashtëzakonisht cilësore, edhe në fundi se do të prapë me cek, janë pas një kosto shtesë. Kjo është e mirë. Atëherë faleminderit për kohën. Faleminderit juve. Uroj që gjithçka që shkon bërë sot dhe Faleminderit nesër. shumë. Shumë faleminderit. Atëherë ndoqët pra bisedën me Durim Hasaj, koordinator nga Këndi Amerikane, ku folëm sa i përket javës së ngjeshur pra të festivalit Americana Fest, javë kjo e cila ka sjellur aktivitete të shumta për të rinjt dhe të gjithë studentët të cilët dëshirojnë të njihen me kulturën amerikane dhe të gjithë ata të cilët shprehin interesin të studiojnë në Amerikë në të ardhmen.